Roger Federer ka triumfuar në finalën e turneut të Dubai duke fituar për herë të pestë në karrierën e tij titullin kampion në kompeticionin më të rëndësishëm aziatik të tenisit për meshkuj. Zviceriani mundi 2-0 me setë 7-5, 6-4 andi Murray duke sfumuar shpresat e tenisit britanik për të festuar titullin e parë në turneun e Dubai. Ish numri 1 i botës zhvilloi një lojë shumë të mirë, megjithëse në setin e parë u përball me rezistencën e rivalit të tij. Mare ju përgjith mirë po urdozua në fund, duke i dhuruar federer setin e par me shifrat 7-5, në setin e dytë të tenisit Zvizirian du të regoja komo me isak, duke përfituar edhe nga rëni në forme mare, duke fituar trofeu në 72 masë në karirën e ti të shkëllqyër. Pas këti suksesi, Roger Federer ka marrë pikë të rëndësishme në klasifikimin e përgjishën botror, ku aktualisht në banë vendin e tretë. në të njëtë kohë, triumfi në tërneu e meshkëve të Dubajt, ka konfirmuar edhe njëherë formën e shkëllqyër që po kalon Federer, i cili pas këti titulli është shprejër se do të kërkojë të përsëris të njëtë një sukses edhe në turnet e tjerë, ndërsa një tjetër objektiv është medalja artë në lërat olimpike Londur 2012.